këtë fund vit. Bëj gëzuar dhe uro me Bira Korça. Gjatë muaj dhjetor ju durojmë oferta dhe promocione. Paketim promocional në shishe 5+1 me 3 shije, bionde, brune dhe formatin e Rizero 1, për vetëm 399 lek. Kanaçe Korça me oferta të ndryshme deri në 59 lek copa. Bira Korça, më shumë fest në familje tuaja.